Falemnderit. Këtu ndemi. Siç edhe ndoqët nga klipi të vetmit që kanë reaguar për dështimin e misionit që ju dha Egles dhe Heidit nga Juli, ishin Jetmiri dhe Ilnisa. Jetmir. Jetmir. Si e ke parë ti këtë situatë dhe pse reagove aq fort kundër atyre që i quajnë në fakt janë katër edhe janë ata që duket sikur deri më tani kanë qenë dy kampe të ndryshme. Ti i ke bërë katër në një kamp. Ledion, shiko, unë erdha dhe bëra një sondazh të vogël me gjithë banorët. Dhe mu duk sikur gjithë kishin një njëti mendim. Mirë po asnjëri nuk e avanconte përpara mendimin. Dhe gjithë... mendimi ishte? Mendimi ishte që Juli me Romeon bashkëpunoj në loj. Kanalin e tyre dhe kjo kanal në vetë. Dhe ata mbaroju. Po, po ti e the me gojën tënde, ti e pranove. Ti the Juli, Turion, unë e rëzoj. A e the ti këtë, po si ishte në klip. Qa Lediona, vazhdojmë plutem se... Po, jo, Juli tha Krijon, edhe unë tha ja rëzoj. Kjo është një formë bashkëpunimi. Po, atë e thash për ty, për skemën tënde, se ti e dializuar, ja ustaj vjetër. Por e nuk e di për çfarë e thën, po mos e di. Dhe më justifikove, dhe më justifikove duke thën unë ju thash vetëm mos ngrini zërin, ndërkohë që ti s'ka thën mos ngrini zërin, ke thën këtë gjë që po thua tani. Po të dëgjoj. Mund të flisni të dy në një tempo, s'ka problem. Po po flisni të dy. Vazhdoni. A do mbarosh apo? Jo, unë mbarova, nuk bëra. Okej, Ledion. Po. Jetmir. Po. Po çfarë do të thotë ti? Nuk mbarove pa thën asgjë. Po tani letua jap, se po shikoj që janë... Po ata, ata mund të jenë dhe mund të bëjnë çfarë të duan, kur unë nuk jam i lidhur me ta, kur jam unë i lidhur me ta... E drejt, e drejt. E jap unë fjallën dhe e marë unë fjallën nëse duhet. Tani... Se i shikon të dy pra, dhe me thënë këtë se kuptova. Më lejo një sekund, Ledion, tani. Këtu kjo është një provë. Jemi një shtëpi, jemi një komunitet. Një njeri në moshën e Julit që bën një akt të tillë dhe thot se unë dua të kuptoj arsyen pse e bëri, se s'e kam kuptuar ende dhe s'e kam marrë përgjigjen. Unë nxitova, thot, e bëra, duke sakrifikuar bukën e gojës së të gjithë banorëve të shtëpisë. Mi po diskutoje tani kur tjetri të cënonte buka e gojës, e kupton njeriu thot, oh. Po pra, po Juli ka thënë që unë e bëra pa dashje dhe ka zënë bedë dhe fëmijët me idenë që nuk ishte e qëllimshme. Po, dalë se kërë një rëzor, erdi një rëzori në shpirë. Tani unë bota. I sekundë, Romeo, ta një gjërë. Musi mis bota, si ka thënë Francesca, do shke thënë tjo. Musi mis bota, pa që në botë. Po, Romeo, të lutë, ta gjëmë që që më dimi ka. Po, jetë mirë? Pra, a nuk të duket... Këtë janë impulset e një njeriu të papjekur. Nuk të duket justifikim... Nuk të duket justifikim i mjaftushëm kjo jetë mirë. Si, më falë. Kjo i Julit, pra, ishte një gabim... Nuk të qështja e pranojmë apo jo gabimin, se gabimin jo amnistua, unë nuk vajta dhe Juli dhe ta kritikoja pse e bërë ti këtë. Po i thërë Romeo të nxeluani dhe doma. Unë doja të kuptoja arsyet që është ty një Julin drejt këti veprimi. Po s'ka arsye, pra është pa dashje. Po më falur të mbaroj. Po që pa dashje, pa të mbaroj. Po jetu ja fut kotë më burë. Po një njerë i kuptova, jetë mirë, ti thuaj që pavarësi se Juli pretendon se këtë gjën e ka bërë pa një agent të fshehur, po truri, ti thuaj që për shkak të raporteve që ka aty brënda dhe duke folur edhe me grupin, duke thënë gjëra të llojit, ata të dy po ti lësh vetëm, nuk janë më asgjë dhe krijojmë ne një grup tjetër. Po truri, truri, Ledion. Automatikisht, truri, Ledion. Një dyshim duke thënë që Juli e ka bërë këtë me kast, që të krijonte një debat aty ku s'kishte pse të kishte debat. Apo jo? Jo. Nëse Juli nuk na jep një argument të arsyeshëm dhe të besueshëm, përse e ka bërë këtë veprim, nuk e pranoj dot që logjika e një lojtari që është zgjedhur lider të bëj një veprim të tillë nga nxitimi. Tani dy janë variantet. Ose është kokbosh, ose është delirant. Tani ato ta vendosi a i se... Juli, Juli. Juli? Juli. Po. Si përgjigjesh Juli kësaj që thot jetë miri? Atëherë... Me qënë se kishte vetëm dy variante, o delirant o kokbosh. E para, unë nuk jam lider, po jetë miri nga tronë termat dhe duhet të bëjnë... Shumë i përqyër i publiku. A ka mundësi, a të dëgjova? Po, po, më dëgjova, po. Të lutëm. E drejt. Lider nuk jam, po jetë miri du t'im sojmë disa terma se nuk i di. E para, e dyta. Unë e kam dhënë arsyen time, po jetë miri zgjodit shkodit, flinte në dhoma atje dhe nuk erdi ta t'gjonte.
ja kam thënë gjithë banorëve të tjerë, thash pa dashje, zura dhe bej, po s'kjo s'ka rëndësi për jetë mirin. Dhe e treta, më vjen shumë keq, jam kreti zhgënjur nga një njeri që e pas ka fituar njëre këtë lojë, dhe ka arritur në ditën e 50, dhe duke bërë një sondazh në shtëpi, na ka treguar që asë se ka kuptu fare Big Brotherin nga jashtë. Që do të thot, a i s'është sigur se ku ka ardhe, i është dashur një sondazh. Ky njeriu ose është ignorant, ose është delirant, ose është një atakus i dobët i kësaj loje. Faleminderit. Me leje, me leje. Romeo. Me leje. Tani, ta hapim pistën. Hapet pista. Kemi jetë mirin për balë. Qa bën jetë miri? Që shkon dhe vjell të këdhome rëfimit. Jo vjell. Ma dhe gjo. Êshtë detyrimi lojës. Ma dhe gjo, po te përgjera që te për mua. Po mos përdo të kemi vjell. Mos vjell, Allah. Ma dhe gjo. Po mi kuaj në sëllë. Qa s'mi kuaj në sëllë? Po mi që pa pa. Qa s'mi kuaj në sëllë? Qa s'mi kuaj në sëllë? Vjell o vjell, vjell fjale. Kete për libra, kete të abjetarja. Flisni të gjithë. Po, dhe nuk kam folur. Nuk vi. Unë nuk di ta kemo penduar. Shkollë edukimi. Dhe ka ardhur ta takoj. Dhe unë dua ditë më jep pjesë, po flet me vetë zemra ime, kam 52 ditë këtu. Pozicion. Kam 52 ditë këtu. O jetë mirë. Një sekondë. Jo, duhet më falenderoj për një gjë. Duhet ta falenderoj për një gjë. Ta mbaroj. Ta falenderoj për një gjë edhe mbaroj pastaj. Do të falenderoj jetë mirë për një gjë që ke ardhur nga jashtë, ky është informacion nga jashtë, ke ardhur direkt te dy më të fortit. Bravo, faleminderit për komplimentin. Jo, një sekond, një sekond. Do të mbaroj me ditën e mos flas seri. Mos të flas. Mos të flas. Legjon, a mund të flas? E shko çali i vetit. A mund të flas? Ësh, po për të shkëmuar atë gjë me Zërin, a mund të sqaruar atë gjë në Julit? Jetë miri në fakt që kur ka ardhur, ka ndenjur me Legjon. Jo, jo, duke ke atakon. A mund të vo Julit? Duke ke atakon. Me sa dëftoj, edhe nga e që do t'jetë mirin, nuk dohe shumë të sulmoj se sa do të demaskoj. A mund të flasë? Demaskoj. Ore, a mund të flasë, Ola? Demaskoj, kjo ishte. A mund të flasë, pikpyetja? A mund të flasë? Mund të flasësh pa nevojën për të bërtitur. Fale, po nuk po më dëgjoni, nuk jemi në prum me derra. Nuk po dëgjoni njeri, unë nuk dua të Romeo, Romeo, sepse kam të dëgjojmë në momentin që flitet me qetësi. Po, në momentin që unë jam po ju sta derra. Jo, po te kompani është ditët. Është bashk bisedim. Po pra, si bashk bisedim, sepse nuk duhet ta shqetësoj mis botën. Tani, kur erdhi mis bota në shtëpi, kur erdhi mis bota në shtëpi, kush është mis bota? Dhe më thot, kush është mis bota? Në dobë rëfim i thot testosteroni. Tani, ti e androlog qa e kjo? Androlog e ti? Nuk thuhe. Androlog qa e më shpiti? Qa e dike më zëmra ime? Je preventiv në bised. Qa e po? Dhe në momenti që unë shkoj e pjesinjeri, jetë mirin, e pjesinjeri qa se pashë në mërzirë. A i më këtë dhe i poli derës të gjoj dritarja. Unë do në zirë Luanin, do në zirë Mase. Mos të dalë në originu, vla. Që të somë, zëmëra ime, se ke dite dytë. Êshtë dite 52 kjo, do nerva, zëmëra vogël. O, zëmëra ime, se unë të daloj, unë shikoj në syrë. Shumë lartë. O, shpi, po më shkoj në syrë, zëmë, qa gjemë? Të shkoj në pinë, po më shkoj në syrë, zëmë, qa gjemë? Të shkoj në syrë, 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 të shkoj në misionin që ishte shumë i vështirë dhe po e bëni me kaq shumë dëshirë dhe kënaqësi dhe bashkëpunim dhe impenjim, saqë ne duhet ishim mërzitur, jo sa, domethënë një të qindën e asaj që është mërzitur. Po pra, dhe jetë miri thot, me të drejtë, pse dreqin këto gotat nuk u mërzitën? Kjo tregon që janë grup. Sepse ishte pra dashje se mërzitjet e meritoni. Pasi mbaroi gjoja, Juli tha, dhe shumë sinqerisht tha, e kanë bërë pa dashje. Jam kurioz tani çfarë të bëjmë. Koka e falur nuk pritet. Jo, dakor. Mos bëni zhurmë se po fusi energji të keqe në. Dhe ne gati të gjithë, se s'ka vakin ndonjëherë, një zëri, patëm irritimet tona, një zëri, ram dakord, ta falim Julin. Jo, një zëri, sepse i nisa dhe jetë miri, nuk e falë. Pas në një ngritje zëri, thash, pas në një ngritje zëri. Jo, unë e kam test të mërë. Pati, po të lutem, më Romeo, tani më... Do, edhe një... Juli, ishte shumë i sinqertë në atë që ta. Tani,
Ideja është që neve na ngeli shumë qefi që vllai i madh për shembull na dënoi të gjithëve përveç dhe nuk pa impenjimin e Edit dhe timin në realizimin e lojës. Të paktën. Po për ato 30 minuta, pra kjo ishte çështja, ne impenjimin tuaj e vlerësuam shumë. Po në momentin që Juli shkon, lexon atë zarfin, dhe nuk e kuptoj se pse do duhet ta lexonte, dhe prandaj kjo pikpyetja e ndonjërit aty brenda si në rastin e Jetmirit. Tani për çfarë? Në rastin e Inisës, Inisa më trego ti a e shikon si Jetmiri këtë histori? Jo, seriozisht, po unë jam me Jetmirin këtu. Inisas diku është? Nuk diku ja. Nuk diku e pozicionuar, nuk e diku e se shikoj si mirë. Nuk ka nevojë asnjë nga ju që ju keni nevojë për njëri tjetrin. E para. E para. Kjo lojë në këtu është komplet keq interpretuar, në komunikim, në ndjesi, në ndasi dhe në shumë gjëra tjera. Unë nuk e kuptoj pse këta i sulen tani e pam të gjithë që u bën pal njëri me tjetrin dhe ju sulën një banori që është më i ri mes nesh që është sulën për çështën e shkollës. Në këtë ditë ka shfaqur një sjellje jashtëzakonisht korrekte në mendim dhe në fjalë. Dhe pse është ndaluar të demaskosh apo të krijosh situata zotë një gjest nuk ka qenë dilat na pasqyroj ne. Unë theve kam bë patash ti thu duar duar syën e vërtet. Po ose s'u bën shit se mbase ke vite jashtë Shqipërisë Shqip, pranojë, ose ti bëzu, unë the me kam bërë padashe, okay, ti bëzu, dua arsye në përte. Qa s'kupton? Tua jam, kok bosh do t'a pranojë. Jo, kok bosh jam, kok bosh jeti, kok bosh jeti që s'kupton Shqipës. Tu nuk, ore, do t'i mësoj Shqipën ty, mështi më rrupe të ndara. Dhe në, ti shërë tjetër, ti e, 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 nuk pranon komunikim. Julian, po ça Julian? A ka mundësi të dëgjojmë Inisën? A mund ta bëjë? Se unë jo, nuk mundet. Po si e kuptoni? Unë të dash fjalën, ti fole. Inisa heshti të dëgjoj. Dëgjoj dhe Romeon, dëgjoj dhe Eglën, dëgjoj dhe Jetmirin. Tani, në momentin që ajo flet, juve dër. A ka mundësi ta dëgjojmë çfarë po thot? Kështu bëhet në këtë shtëpi. Shikoj tani, un jam shumë dakord me gjithë shpam në klip Karshi Jetmirit dhe jam shumë kundra dhe më duket një situatë shumë e shëmtuar që vjen një banor i ri në shtëpi dhe këtu fillon një gard, Juli haron grupin, Romeo haron qëllimin dhe i kundërvjen këtij djali, pse, për çfarë? Kur ju kundërvura? Për çfarë shako e bëk tani? Për çfarë? Si zvjen zonë nga vjen? Për çfarë? Tani sa po e bëk? Të dy, unë nuk kam nevojë për grupe. Unë nuk kam nevojë për grupe. Ti çoje deri fund qëllimit tënd. Okej, do doja të dëgjoja pak. Do doja të dëgjoja pak Vesën. Po, s'kam nevojë për pozicionim. Apo do doja të dëgjoja pak Vesën. E cila kishte bërë një analizë shumë interesante në dhomën e rrëfimit. Vesa, ti kishe bërë një analizë... A ka mundësi, ej, digjo, po më lodhni. Vesa, kishe bërë një analizë shumë të lezeshme në dhomën e rrëfimit. Po, si pëmë që jam në këtë shtëpi, kom bo një analizë... Më pëlqen autoironia jote, sonte. A tjetër me sarkazëm e kom fillu. Më pëlqen, uroj të shtohet në atë shpinë. Pa tjetër, Jetmiri është një lojtar shumë i fort e kom potencu këta, edhe momentin që ka ardhë ka ardhë me një frim shumë tre, edhe ka bosh gogja ndryshime, të janë njës të i kritiku Julin edhe Romeon saj përket zërit të lartë. Si Graciano. Jo, Graciano. A manë më Romeo, që a kemi këtë Graciano, se nuk është më pjesë e shpisë, Romeo zgjohu. Graciano ka dalë, jeton në Tiranë. Nuk është më pjesë e Big Brother, Romeo. Graciano ka dalë. U bënd disa javë. Të përshëndet nga studio. Graci! Po, Vesa, vazhdojnë. Lisi Pufe. Dhe po thoja, ka artë të vajzat, me jap një mbështetje, ka dhonë këshilla shumë të mira, që nuk janë veçta dënë shpe, po duhet me ngritë edhe na zërin. Kur gjot keqës ka. Sa i përket Julit, e kuptoj plotësisht që edhe ne kishim ujtë mi bo një gabim t'il, me hapë një zarf, veç pak, në mënyrë instiktive, në krejtve mundet me nëndodhë, por gabimi është që ku ke dalë prej dhomës rëfimit, e ke diskutu me Ledionën, që ka ke dash me tregu një inteligencë, ose me tregu parashikusin, që me para prit misionit. Faleminderit. Kaç kisha. Faleminderit, Heidi.
Ti e ke marrë me një lloj lexhereca, po kur e shikon të shfaqur kështu mbas edhe aq lexhera nuk është situata. Jo, në fakt unë nuk e kam marrë aq lexhereca sepse jam... Jo, gjatë asaj pjesës që misioni dështoi etj. Unë mundove ta kaloje me një lloj lehtësie, po themi kështu. Po, po, mundohem ta lehtësoj, por në fakt nuk e kam kalu dhe aq lehtësim sepse unë shkova pastaj Julin e kapa vetë dhe isha shumë e acaruar. Por që kur të betohet një njëri të fëmijët, okay, e ke po pa dashje dhe faktikisht unë ja thash, unë me Julin e kam personale, sepse ai erdhi dhe më provokoi mua, duke thënë, ha, qa, kena emision, edhe unë ngella, thashë, zotë, keni qënë të kuzhina, po, po. Sa keq ditë aktoroj, thashë, mos më kapi. Unë mënova me jamush me njënë, për pasaj doli që ishte totalisht bluff, që e dinte dhe faktikisht ngella. Por ç'a ti bëjmë? Ideja e jetmirit që Romeo dhe Juli e bëjnë lojën bashkë, ndonjëherë duke u ndihmuar nga disa të tjerë, të duket e besueshme, të duket probabile, apo është jashtë kësaj bote? Jo, unë them që është jashtë kësaj bote, por nuk është se me majt anën, por me vërtet, do të thonë debati ka fillu me gjë serioze dhe i ka ngel... Dhe më thënë, ato pozien me vërte, e kanë problemin. Edhe tani, nëse ti e duan ta përdorni këtë gjë, Nisa, nëse ti ke probleme me njerëzit, si për shembull Juli, unë kam asnjë problem me njerëzit. Unë me Julin fola vetë. Kështu që në këtë fi që do ishim vetë fola, dhe me Romeon, u acarun gjithë tjerët, futën mren, përdorin edhe pastaj kanë gojë me fol edhe për lojën Romeos me Julin. Po i duan njëri tjetrin. Ilisa shqetësohet, i duan njëri tjetrin. Ka një pyetje për Lediona edhe disa nga të tjerët në shtëpi. Lediona, a mendon se me ardhjen e jetmirit pozitat e interpretuara nga vetë aty ju brënda, se ju nuk e dini se çfarë bëhet jashtë, pozitat e Romeos dhe Julit do të dobësohen? Ledion, ne kemi diskutuar disa herë, edhe shpesh herë me banorët, kur bëhet një debat, pavarësisht kush është i përfshirë aty, gjithmonë përfundimi del Romeo dhe Juli. Dhe këtë e kemi diskutuar të gjithë, dhe Julit ja kemi thënë, dhe Romeos në shpesh kur vjen në debat e themi çfarë do këtu. Këtë ja kanë thënë të gjithë, se Romeo në shikon në çdo situatë vjene dhe me duar në brapa shikon që prapo ndodhë. Dërsa përsa i përket sa jetmirit, një sekundë, lutem, unë nuk të ndërpreva. Jo, pyetje është, të replikojnë. Me qënë se, si që e tha dhe jetmirit që unë, kur erdha bëra një sondash me gjithë banorët, edhe ne, kushdoj që vjen ka jashtë, mundohemi që të flasim dhe ta dëgjojmë për të marrë sinjale, ndoshta, të kuptojmë se ne nuk din çfarë bëhet jashtë, e kupton? Pra përgjigje për pyetjen? Kemi mundur, unë kam mundur të marrë që ato që ne dyshojmë këtu brenda, diskutohet edhe aludohet edhe jashtë. Okej. Ajo që i kërkon ta Rike, nuk e di. Rike, kam të njëjtën pyetje edhe për ty. Atëre, unë dyshimin ke Romeo dhe ke Julia kam pas përpara se të vijë të mirë në fakt në këtë shtëpi, kam thënë te dhoma rëfimit që zihen ndonjëherë kot pa një zanafill serioze. Aha. Por në ditët e fundit ata vërtet janë duke u zirë dhe jam akoma në dyshime për këtë gjë. Përsa i përket zarfin, unë Julit i besoj që e ka bërë padashë. Gabimi ti ka qenë që çdo gjë i kënte Lediona dhe ja thot. Kuptoj, Roza? Nuk ka qenë ajë. Ardhja e jetmirit këtu për mua nuk është vetëm për të evidentuar lojën e Julit edhe të Romeos, sepse dje më bëri përshtypje që jetmiri uli Franceskën dhe Sarën në living të sqaroheshin me njëra tjetrën, kështu që nuk e ka vetëm për të evidentuar këta të dy. Sido që tjetë, edhe Juli dhe Romeo... Pyetja ishte tjetër, Roza, është e njëjta pyetje. Pra pyetja ishte, me ardhjen e jetmirit aty brenda, ajo që shpesh është interpretuar nga ju si dy polet e shtëpisë të drejtuara nga Romeo dhe Juli, a do të ketë një pol të tretë, po apo jo? Mendoj se po, sepse jetmiri vetë është lojtar i vjetër i kësaj loj sfide, kësaj loj gare. Pastaj, Ledion, unë nuk shikoj dy pole këtu, sepse unë shof shumë banor që janë individualista dhe kam përplasjet e tyre personale me tjetrin e tjetrin.
Ndërkohë kamerata Alice. Kamerata normale si me Julin, si me Romeo, ndërkohë i bien banorit me të cilin e kanë kundështar dhe shohin këndvështrimin e tyre. Patjetër, nëse sezonet e të tjera kanë qenë në përgjithësi përgjithmonë Julia, ky sezon i Big Brother gjithmonë e më shumë po duket si Black Mirror ku një prime nuk i ngjan tjetrit, kështu që për këtë jemi okay. Do doja pak edhe mendimin e Eriolës. Un nga ana tjetër, pa edhur poshtë opinionet që than vajzat, un mendoj, si që pa dhe këtu që dy polet, pra Romë dhe Juli do bëhen bashk për t'ju kundërvën jetë mirë. Si të besoj se janë ashtë të dobët, nuk besoj se janë ashtë të dobët, ke nevoj për njëri tjetërin. Jo, se besoj se janë ashtë të dobët, ke nevoj për njëri tjetërin. Jo, do një pyetje. Jo, do e bëni derisa onë në largot njëri o të djelë, ka pasur një diskutim në këtë shpinë. Jolla që vetëm një fitues ka Big Brother, që që edhe po u bën bashkë. Po, e shollojën me kolona unë. Janë dy kolona për balë, bjet njëra, vjen tjetëra, janë skema. Unë do doja të thoja se vllai i madh ka marrë një vendim për hapjen e zarfit nga Juli, që nuk e di se si mund të hapet një zarf që nuk të takon, me gjitha të. Vllai i madh më njofton se Juli do të dënohet me heqjen e cigareve dhe buxhetit personal për një kohë të pacaktuar, që do të thotë Juli nuk ka as buxhet, as cigare dhe do të jetë kështu në mëshirën e të tjerëve, të cilët mund të zgjedhin që të ndajnë me të buxhetin ose cigaret gjithmonë nëse do të duan. Ai vetë për një periudhë të pacaktuar nuk do të ketë buxhet. Vetëm një pyetje për vllajën e madh, a lejohet që Juli të konsumoj nga gjërat që kanë, po, lejohet që të marrësh nga ato gjërat që keni gjanë në kuzhinë Juli nga sponsorat? Faleminderit vllajë i madh që më lejove të marr nga tjerët. Shuhesh kur nëse ata do ta japin Juli, jo me forcë. Kjo është pra, jo me forcë, jo siç hapë zarfin. Duhet t'ja kërkosh. Duhet t'ja kërkoj, Lediona, a mund të më japësh një... Të lutem. Edhe ajo, thot, jo, ose po, varet. Kjo është tjera parë që në jetën time kam një vllat madh, gjithmonë ka pas një vllat vogël në shtëpi, kështu që jam i detyruar ta respektoj.